Pois, falimin derit, përftesën edhe rini pozitiv dhe djeni që krejt, edhe kjo pandemi ka mu kry, veç po du me thonë njerëzve ku do shion që na një gjojnë, adin është mirë prap me i ndjek regullat edhe adin, me, deris edhe një mujë mu rujtë edhe pakës, që ajo është mesajë.